Shumë simpatik të dy, Joani dhe Ariani, për 8 javë resht kanë qenë zëri, ritmi, melodia e çdo të premteje, ata që na gjallëronin pak në fund të javës duke na dhënë shpresë dhe ngjyra dhe pak muzikë për të rinisur, për të shijuar fundjavën dhe që të ishim gati pasaj për një rinisje për javën tjetër. Sot, më në fund, më duket e pavesueshme, do t'i kem në studio Joanin dhe Arianin. Unë po kërcej se kam një. Joan, sa i mirë që qënë ke dhe këshu. Më duket ndryshe, kom le tani. Tani ju këtë e vizitë. Mbëriti dhe veza e pashkëve. Faleminderit shumë. Më në fund ju këtë e vizitën, se kishit 3 muaj në shpinë tonë, këshu që e në të faleminderit, mirë se vini. Mirë se vini dhe ju. Joani, si të duket tani këto në një studio? Kjo studia shumë e bukur më duket në lidhje me studion të ndorë. Ajo është e vogël, simpatike, e mbledhur. Kjo është e madhe, simpatike dhe hapur. Edhe hapur, por bosh. Për shumë do kisha dëshiruar me shpirë që kur të vije për herë parë në studiet kishim publik, që duar trokiste, bante ritmi, ndërsa ti do këndoje. Por si që kemi dalë gjithë të javë, edhe sot. A, unë ara veza, Arjan. Skaqë. E syet, e mbojti shporta. Ajo është veza që ne kemi qatë gjithë vezë të shpisë, dhe ishte fati jotë. E vërtetojmë edhe që prap që nga veza fituese. 8 javë, Arian, kemi bërë një album? Po, janë 10 materiale, ndërko, po ti marim tek e tek materiale, sepse janë 2 kolajë, dhe sot u sol një kolajë ku përmban 3 këngë, dhe kolajë 2 ishte me 3, pra jemi në total 14 këngë. Të shpërndara në 10, si të tuash, do më dhe në 2 kolaje dhe 8 janë materiale, duke përfshirë këtu materialin që bëmë në gjuhën greke, dhe materialin që ishte materiali Joanit në bashkëpunimi me shokët. Nuk e di sot, kur kemi dalë nga shpia që unisëm për këtu, u vesha gjupin, më tha Joanit, bati ku shkon, është vapë, më tha, dhash, me atë idejnë që unë e kisha... Që në marsi? Që në shkurt. Serenata që prezentuam sot? Serenata e sot. Një sekund. Mente Vanilka? Stapka Sheqerka. Stapka Sheqerka. Mente Vanilka, Stapka Sheqerka. Po Stapka qarë? Stapka janë Shkopinë Sheqeri, Shkopë Sheqeri, Kalama Sheqeri. Dhe në Korçë, Shkopit gjithmonë i kanë thënë Stap. Stap. Dhe vinde Stapka me përkëdheli. Mente kuptohet, vanilja kuptohet, sheqerka, karamele. Kuptohet gjithashtu. Kjo ka qenë një serenatë kur para disa kosh unë kam qenë iftuar ke emisioni i Zotit Alban Dudushi, flite i bëj fjalë për muzikën dhe këto, dhe si mund të risjellim, unë prezentoja këngën ti me teren, në fakt, me alkohol, me duan, dhe ajo ishte një forma, aty do më dhe në situash nisa formën e parë të këngës të muzikës country. Duke studuar, duke gjuar në për portalet ndryshme muzikës country, edhe më tha të ndryshme, tha mund të na performosh diçka country, tha dhe, po mirë pse jo, i thashton dhe kitarën tjetë di gjithmonë me vetë, kitarën atjetë direkt dhe nisëm, dhe më tha, po qa është kjo kënë, kjo është thashton korçari, thashton, po sa në gjithi, tha, pse nuk i jep një vazhdim si, edhe, e soli karantina, rasi dhe... Peja, këtë se pas kam ditur unë, që fillesat pas kanë qënë të komëshi unë gjitur, Alban Dudushi, të fëzho. Po, të komëshi unë gjitur, dhe ka ishen një kështë dhe mërë në publicitet, kërë më thamua, po si se një drejtim të kërë serenata vësishin. Dhe erdi momenti i dur, normal që nuk do të ndalojmë këtu, unë jo më larkë se tje është bërë montaj i klipit dhe në qëse vere, background kam luajtur me plane të cilat janë për e të parë dalin ato plane dhe janë të viteve 25-50. Plane të vjetra të Korçës, Korçë. Po, jo që gjende në YouTube, jo që janë përdorur diku, këto janë ato kërkimet e mija dhe i falenderoj gjithë për papër jashtim mishti që më kanë dimuar dhe më kanë mundësuar qoftë nga ana video, qoftë nga ana e fjallëve, qoftë nga ana e melodive. Këtë doja të thoja që nuk kërkimi i mbi serenatat nuk mbaron këtu, në base kjo ishte faza e parë, albumi parë,
kam 6 materiale shumë shumë të vjetra, të cilat i kam do duan kohën e tyre, sa të për fazën e dytë dhe do mundohem që të bëj një martesë të lehtë audio origjinale, të paktën si fillim që të kuptohet vjetërsia e këtyre këngëve. Po më rëndësishme ja ishte që mua më bëri një përshtypje kështu jashtëzakonisht madh dhe i lumtur shumë kur gjeta planet e vjetra për do të thënë ishte ky mision nuk mund të mbyllej më bukur se kaq dhe janë për mua është ndër më dhe është një diçka që nuk jam përdorur më është. Do më dhe shdoj gjë ka... Në projektet e reja, 6 materialet që të presin, që thetë, Joani, do jesh pjesë? Ne jemi akoma duke i menduar projektet. Mirë, përsa ko thua ne jemi, do më thonë në shumës dhe jesh pjesë. Mund të jem dhe babi vetën, edhe unë dhe babi, por do të amendojmë edhe do shikojmë dhe do bëjmë. U knaqe këto ko? Ja, ju shohem duke kërcyer, duke bërë nga këto sfidat e TikTokut, këto kërcimet, ja. Jam kënaqur shumë, absolutisht shumë, me madje unë mësova dhe shumë gjëra të reja, për shumë mësova të gjiroj babin dhe të regjistroj babin. Unë nuk e kisha ditur do njerë. Dhe gjatë rrugës u dhëtimit tonë me Serenata Korçare, unë e mësova dhe këto disa gjëra të reja. Po që babi ishte kaq tip trendi, e dje më për para? Se dia, babi ka qenë gjithmonë ti prendi. Unë të t'ju zbuloj diçka dhe për juve bjeta, po dhe për gjithë spektatorët, telespektatorët që në ndjekin, kjo është ere parë që të redë babi, që më nuk është, do më thënë, unë e t'gjoj këtë fjallën babi, më duke të po kështë të pojtore në shpi, ja shpi e ku do kjo më të redë me emër, Arjan. Por, shdo fëmi kur lindë fjallën e parë që thotë mama. Kjo 4 muaj ka thënë baba... Ike, djalim dhe... Kur të rejtë baba më duke se... Kush po të rejtë, dhe tani do më që e përstërit babi më duke të si këshu. Kjo të regon për një mardhënje këshu shumë shumë... Më shumë, më shumë, do më thënë se që mund të imaginosh. Do më thënë, sidomos këto 3 muajt e fundit, ne kemi bërë një pakt me mamin, mami flenë nga dhoma këti, dhe kjo ne flenë të dy bashkë, se varë i auraret janë një qik të papërshtatshme. Oraret e punës. Po, mami shko në punë, në në atë ko, dhe bile në mëngjes, e pyëta i thash, o baj, thash, okej, këngën e fundit e ngritëm, qa do bëjmë? Tani, dhe i fusim një gjumë, tha, se kemi 3 muaj, në ka marë mali për gjumë një, dhe me zi presim që të apen të kufintë dhe... Pasaj? Aty, ku ka e ke zemrën. Ku ka e ke zemrën. Kemi prindri. Ne themi shqyqyr, a, janë prindri, për shkak të prindri. Sa do thosha, ne shqyqyr një qershorit pak të në, me zi që po presin të fillojmë pak të shiojmë plajin, ti do të... Me zi po presin të shiojmë shpinë e rejnë në Selanik. A, edhe ti besoj, me zi që po presin. Po, me zi po presin për shpinë, po edhe për gjyshin në halën. Zemë ka marrë shumë mali, se kam shumë ko pa i takuar. Ka marrë mali, ja edhe pak. Edhe pak, edhe do të hapen kufin me fqinjët. Sot, që atë këndem në një gjë? Këshu, për atmosferë, dite premë të fundjava e fundit që do t'jemi këshu me shprez gjithmonë. Unë them të këndojmë disa nga këngët tona që kemi bërë për këtë... Për ftesë në pes, gjithë të jarë që kemi qenë. Gjithë kolajën, them të këndojmë këtu disa prej tyre live. Gitarën me vete si gjithmonë. Si mund të bëjnë, ndryshe, në që se smenim kitarën, duke e ditur që... Korçar pa kitarë? Korçar pa kitarë, s'ka. S'ka. Oke, ne nuk do zjatemi për arsye televizive, por kemi përmbledhur 3 refrene, mund s'ka bëjnë? Sa të doni juve? Oke. 3, 2, 1... Filojmë. Marjan ke vogël, moj thime je. Me sy qka të boje në qeli. Kur më shikon, më buzë qesh. E imja je, Marjana. Kur më shikon, më buzë qesh, e imja je, Marjana.
do kitar me mua dhe djalin mos ma zjo Lisonte ti me mua gjithë natën dhe këndo Këndo kitar me mua Por djalin mos ma zjo Lisonte ti me mua gjithë natën dhe këndo Edhe nesër kur të gdhijet Asgjë mos kërko Se për ty unë përgjërohen Randa i pot këndoj Edhe nesër kur të gdhijet Asgjë mos trego Se për ty unë përgjërohen Randa i pot këndoj Këndo kitar me mua Por djalin mos ma zjo Lisonte ti me mua Gjithë natën dhe këndo Këndo kitar me mua Por djalin mos ma zjo Lisonte ti me mua Gjithë natën dhe këndo Ti shko me një mandolinë Unë në murë kam një kitar Kur s'këndon për dashurinë Mos i thonë vete s'korçar Ti shko me një mandolinë Unë në murë kam një kitar Kur s'këndon për dashurinë Mos i thonë vete s'korçar Nga e na në të premte Që shqiptarë gjerë E nisi vetë këtë rave Emisionin e preferuar Ftes në pes me vjetën Nga e na në të premte Që shqiptarë gjetën Emisionin e preferuar Ftes në pes me vjetën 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 Faleminderit, faleminderit shumë të dyve Faleminderit shumë të dyve Arjan, Joan, ti me një zë shumë të ëmbël Dhe unë dua që të arrish dhe të kapësh Maja Gjithë sa ndëron, bësh edhe më i mirë se babi Se gjitha mundësit i ka Arjan Faleminderit për këtë urim ka ishtë të mrekullueshëm Unë do të doja të të falenderoja Ty personalisht dhe gjithë stafin e emisionit tënë dhe jo vetëm Gjithë teleshikuset dhe normal televizionin Top Channel Që na dha mundësinët për të realizuar këtë ëndrën tonë Nuk pëshuaj projekt sepse projektet janë pa fund Kemi thash pa mbaruar mirë Ne kemi filluar... Me kismet bashkë rezike bëjmë prapë dhe atë, por është një mundësi që një ëndër që mua mu realizua Një nga ëndrat e mia të ershme që mua mu realizua dhe duhet falenderoj pa mas edhe një për tem Ty personalisht stafin e Ftes në Pes, kanalin Top Channel dhe ju themi të gjithve Ftes në Pes me bjetin nga Jana në të premte Faleminderit, faleminderit Shumë këtu do jemi pra Për gjitha projektet e tjera Për gjitha realizime dhe dëshirat e tjera Faleminderit Arjan edhe Joani Edhe të takosh sa më shpejt me gjyshrit Që të kanë munguar Faleminderit Shkojmë në publicitet Pas pak jam në një falenderim shumë special Faleminderit